E tash po i kthemi në bisedës me Isuf Berishën nga rrethi i pes bashkë me trupën, me grupën këtu që janë bashkë. Por tash na trego këtu është Zeçir Delia me violin, Bujari, Shaqiri, Bekimi e Kremi, si grup. Sa funksionin, sa kohë dhe si janë momentet që ju të bashkoni edhe të formojnë si grup. Po e ndërum, me Zeqen jemi që dikun 15 vite, film mas lufte. Me Beken njëm që shumë vite, mos të ceki tash me vite kështu ta man sak, po njëm shumë herë. Mirë po, si kolegë me veti, kemë qenë disa darës ma kështu, jo regullisht, sepse kjo i ka pas grupin e vetë. Me Bujarin edhe me Shaqen jemi që një 3 vite kështu, që marim pjesë edhe të Gjadia, edhe në disa emisionin ato në kana, ndoj darës. E Shaqen jene sinkronizum, jene që të shtronë mirë, të kompletum? Po pak a shumë jemi. A punoni, a ushtronin atje në përshpia, po? Po ushtojmë, ushtojmë. Kene në një vend të caktum? Ka i herë, ju atë shpesh, se kom mëra këtë herë me fojë realitetin. Nështëta, edhe me ushtu shumë ma shpesh, e kom fjallin, nështëta kishë me qenë në tikur në dhe largë, ma mirë se kje që ka ushtonëte, po të thamë dë vërtetën, folklori ka njësë më rrë. Ata e thash për apelova që folklorin mos të harrojmë. Të jemi tonë të bashku më dhe të këthejmë folklorin. Së po thamë i ikë edhe popullorës, edhe popullorës është e jona, mirë po, e cekëm disa herë, së po du të ashmo me cekë. Folklori është themeli, gurë themeli, krejtë muzikës edhe duhet me qenë aty. Qëka të thamë për grupin? Me këtë grupë, unë besoj që edhe ju si moderatorë dhe t'jeni i knaqë në fundë, por edhe të leshikustë, e besoj që edhe këtyne kamermanave nështë pakë, ju himë qefë, e në thirë një edhe herë tjera. E po, në që se tu në kamermona që ishën të minë, atërë me unë do të plotësoj dëshirën. Unë, a në falim dherit, unë të falim dheroj, po gjithëherë, du me përshëndet kolegën tim Gjadin, se falë ati, jemi sënë të këtu, zdu mja hukë mundin. Në ashtë është. Në tregon një pak për momenti kër kini fillu, qëkoni në për oda, në për konaqe. A të regonit pak për atë ambient, atë atmosferë të atëhershme. Inderuar, Vatel, kom fillu të shkojnë për odat shqiptare, si këngëtar, i ri, si djali i ri, dikun me 12 vite. Në besa, e kom pas një gjiteli atëherë, për flasë, me 3 tela, edhe mu, atë që mu do ke, që jam dikush nështë asë kom qenë askush, po e kom pas zonin, ta shkepi vjenë si levta, mirë po e kom pas qatë zonë e thekshëm, melankolik, gjitha i ka pas, sa që dikuj edhe si ka ndërsu, nështë ta sharki api bia, s'pe bib, mirë po unë i kom ra mirë edhe atëherë, se me 12 viti jem, ko gjem konë përgadit në edhe në vegër, e di një rast në komunën i Stogut, ka vjenë edhe ndërruemi Bekimi, kom gjenë një darësëm, në të kohë, i kom ditë krejtë dhe të konë. Thash, du me konë shumë rallë, du me konë shumë i sinqerë, për atë kohë, i disha dhe të konë, kësva që më kanë shtikë, nështë ka 5 herë me kënu një konë në darëse, se që që i lejshë për shtikë, që zoni ka qenë pytje, kom pas shumë zonin e holë, melankolik, kështu që, ko pas kohë, dikun, kërë kom kry klasën e 8, shkollës filore, si shokë të ri, kështu kur rrëshim pe një fshatë, në fshatë shkonim me lujtë futbol ose rjetë ose pa marë parasysh, isha të i përcjel disa shokë prej fshatë e tim Bleshen, një fshatë afer, aty pëticin të thirët, edhe ish akshon kështu. Na të i shku edhe tash, që ka me bohë, krisen i komës. Një kolegi joni, me një fiqë atëherë, vjen për i Prishtine,
ishte ajo në vitin 70. Vjen për Prishtinë dhe e nin kongën, që të ja piska tonë, une ju prinsha, ata tjertë e vazhdojshin edhe unë dalë. Në ata shpak na trembi, adin që unë alë për një herë dhe dulë për kjerë. A bën ta me më tregu ku shkeqa i tha si prini, ta shunë, se qka po dhe me thonë atë. Adin pa hamendë, kështu pa adit që qka o ka. Me qëllim mirë. Po. Tha jo, bre, tha më pëlqeve, tha fort, s'pas në një, tha kështu, tha shunë. Në falim dirit. Edhe, a bën ta me orë, tha ti mesër, pej, tha edhe, unë tha po du, tha me të marë, tha ty me vjeti. Ai person, quhet Bajram Toçani, e ka paqit një kongë treja tërë për grykën e rrugoves edhe s'kishte një javë si kishte qenë ajnë televizion edhe unë fillë si e pash për thëmë a jeti Bajram Toçani, po unë vetë të kupu më një thash po pas në majtë men thash për televizionet e janë i si po kesh. Kështu që, mas dy ditve jëm shku në qytet edhe jëm taku me ta me një kolegë timin që kom kënum për një 15 vite ta Hergash i ndjerë tash ku ndjes pas taj. Me Tahir Gashin edhe me Bajram Toçanin, Elmi Gashin, ka qenë Elmi Salihi në atë kohë, edhe ajë ndjesë pasë se ka kalu. Një vetë po më duke të kemi shku bashkë ashtu si grupë. Së po du me hinë të ashkajtë në detale me të kësë shkonë shumë gatë në shta e... Edhe mande jemi nda, Bajram janë nda me neve, ka shku me qatë Bajram me Elmi Salihun, unë edhe Tahir Gashi edhe Elmi Gashi edhe një kolegë me violin e bom grupin do në veç edhe ashtu atër kem shku dikun për 15 vite. Ndërkohë, dikun vitin e fundit na u ka bashkan gjitë një kolegë i joni edhe ajë tash i ndjerë me Mehmet Halitaj, me vlad veti në Recep Halitaj, që tash ajo është në Zhvicër, është violinist shumë i fort, kolegu gjadje në gjë fort mirë ato. E nxojnë edhe shumë izë, këta që ka janë instrumentalistat mirë, e nxojnë, së është shumë instrumentalist i fort. Me të fërën, cilë instrument? Violin, po. Ku une me këtë rast e përshëndesh se ndoshta edhe eshe emisionin. Edhe me ta, dikun edhe një dy vite kemë vazhdu, edhe më ndaj kemi nda, jena nda me grupë. Unë kom bo grupin me atë me metin e ndje, me... Si shkë kjo rjedhaj, përmende, njoni, tjetri, bashkan gjithë grupit, si keni bo atë shoqni për një herë, apo një njohët prej ma herët? Si ka orë momenti kër që të bashkojnë, apo të nuk është gjithë ajo, e, që atje për bjën njoni violinë, saj të bovje me neve, apo? E, po, aty deshta me dalë për kresht, unë kom qenë me këta, dikun për 13 vite bashkë, edhe ndërko, unë dhe gjova për me Metin edhe Recepin këta vlazër. Tu i lavdu që talenta shumë të mbaj, ata në atë ko, aje Recepi shkoj ke me vlazën Qetaj me violin. Ndër ko, shkoj ke edhe me vlad vetë. Kur nuk ishte me ta, shkoj ke me atë me Metin tani të ndjerë. Me vlazën pas ka shkuher me vlad vetë, me vlazën Qetaj. Po. Me vlazën. Po. Po, ndërko, mes jem njëftu, jem njëftu me mu, e me mu i ka njëftu një mik i joni harmonikist, Ahmet Labjani, edhe aj ka shku me Qetajt, ka shku edhe me Rifatin, harmonikist shumë i mirë, shumë i andën, bile folklorin e ka pas pasion, e ka pas një harmonik me pulla, jo kështu, klaviatur, po me pulla, tani është në Gjermoni, është instrumentalist shumë i mirë, ku edhe ata përshëndes nëse veç e shqeqen këtë, e mi qenë kur dojë vjerala. Edhe mandej, mes një nda, pi Tahir Gashit edhe Elmi Gashit, ne kemë formu grupin tonë, dikun për një 7-8 vite kemë qenë bashkë. Një ku. Një vit jemi nda, mandej o pet jemi bo bashkë, dikun edhe një 4-5 vite. Pse një nda? E po, cik rohat njëri ka herë. Edhe nda. Edhe nda. Edhe prap bashkohet. Prap bashkohet. Ishe gabimet. E po ishe gabimet edhe. Ashtë. Edhe, ndërko, se kom kalu në për shumë grupe, po du me dalë aty, me si kemi ko me asi. Dikun, mi bëz bashku edhe me ta dikun për një 10 vite kem bëz bashku. Mandej, jem nda në atë ko me di Berisha, ka qenë me Rifat Berishën, edhe e diçka konë cikru me ta, edhe e ka pa bo një grup me Shaban Kastratin,
edhe një grup të fortë. Kështu, janë shku dikur në pëmdukët një vetë dy bashkë, edhe ata e nda, po njëjtën ku, e po tash që, si kolegë. Më falë. Njëjtën ku janë nda edhe Rifati me bashkimin e me Hajdarin, e ka largu, i ka larguaj për grupit, qyshë e tek, ne sa dojmë problemet t'yne. Edhe ka nardhë Hajdar Kuqi, Bashkim Avdyli, edhe Qaj Shaba Kastrati që ka qenë me, me dim një kohë për dy vite, ka nardhë të unë edhe kem bisedu, qysh me grupin, na përpos me ty s'muj me bo me kërkon, diku në një 7 vite kemi këtu bashkë me ta. Mandej, Zeqa. Erdi lufta, mas lufte, erdi Zeqa, mas Zeqës. Edhe që bashkë? 15. Me Zeqin që 15 vite, a, me këta djemë që 3 vite jemi kështu në bashkëpunim, me Bekën shumë gjatë, kolegë të mirë, Jaran të mirë, me Ekrem Cakën, Defistin, e mirë një orë që njohin shumica, në gjihemi dikun që një 5 vite, a? Po. Me Zgabovsha, dikun vitin 2010-2011 kem pas një emision në TV Mitrovicë, po më duket për herë të parë aty. Edhe prej aty rregullisht kem pas në emision, e kom ftuar, ka ardhur, e çmoj si defes kështu edhe si njëri. E për tjerat dashijën fast. Tash këndojmë pak, a? Po shkojmë. Çka po këndojmë? Shkojmë edhe me dy këngë. E mandej çfarë zgjedhësh ti na do e këndojmë? Nëse mandej unë e kom bënë përzgjedhje, por kalon për mandej. Shkojmë me dy këngë. Paten një tima, pa vedon të shkret.
patë më dhone Dhe se do e koso Po ty ta patë më dhone O luten me anikun Kur s'kena me nol pro Luten me anikun Kur s'kena me Faleminderit Isuf Berisha, të knaqët me të kongë sonte, po shtë shrojnë dhe sëse dhe spektatorë që kust janë ka knaqën me këto kongë që ju po i këndoni. Tashti, unë do të vazhdoj pak një moment ku emisioni Konakut edhe unë gjithherë kemi reagu dhe do të reagojmë kur do një herë është bon pat, do një pat drejt, qoftë, dikon tjetër qoftë sidomos në folklorin tonë shqiptar. Pak ma herët unë këmë bë një postim në profilin tim të Facebookut, ku hulumtova pak gjurmova rreth një këngë që shumë shqiptar nga Shkupi, shumë shqiptar edhe jashtë Shkupit, parashtrojnë pyetjen sepse në një këngë që është një këngë që tash këndohet kudo që
i thonë bukës buk dhe ujt uj. Ajo kongë është Thret Prizreni, Mori Shkodër. Dhe parashtrohet pyetja pse në këtë kongë nuk përfshihet, nuk është përfshi Shkupi. Edhe tash shumë biseda, shumë komente, shumë mendime ka pas se pse Shkupi këtu s'është përfshi kur janë përfshi shumë qytete, përfshihet këtu Prishtina, Tirana, mos klasit dhe shumë fshatra, shumë qytete më të vogla, një Shkup Dardan, një Shkupi historik që shumë në përmjet Shkupit janë organizuar, do të kisha më thonë shumë marrëveshje, shumë momente historike për neve shqiptarët në të kaluarën, po edhe ditët e sotit kuptohet, por po flasim për të kaluarën. Atëherë unë dhash premtimin shumë njerëzve se do ta bëj një intervenim edhe në përmes emisionit tim të Konakut. Edhe ju të dashur miq, kush se ka lexuar komentin tim, postimin tim në Facebook, unë tash do ta lexoj dhe pastaj unë do të bëj një ftesë kështu publike deri te rapsodët të cilët e kanë këndu këtë këngë, që të jenë pjesë e emisionit tim, pjesë e emisionit Konakut. Edhe të shoqërohemi, por mbi të gjitha të japin një përgjigje sepse në kongën Thret Prizreni Mori Shkodër nuk është përfshi qyteti më i madh, më herët me shqiptar, Shkupi tash ka kalu kuptohet Tirana, e tash do ta lexoj kështu. E kam obligim kombëtar të reagoj. Konga Thret Prizreni Mori Shkodër gjithherë thojmë se është simbol i bashkimit të shqiptarëve. Mirë po, shpeshherë bëjmë pyetje sidomos shqiptarët e Shkupit. Se ku është Shkupi në këtë këngë. Për herë të parë është recitu në vitin 1991, kurse brumi këngës buron nga Syl Bajrami. E përgëzoi Syl Bajramin për tekstin, për që ka therë, që ka qëndis Samir. E me njëherë pastaj këndohet nga rapsodët e njohur Rahman Pagarusha dhe Homs Lapçeva, që mund të gjithë të ndëgjoni këngën e postuar. Pra, Syl Bajrami ka përfshi Shkupin në tekstin që e ka shkru dhe thot, Shkupi një haber ma qet, se a vjen se di as vet, veç një bes ma ka thon e ki, her do kur do të kju do të vi. Ky është originali tekstet. Parashtroj pyetjen rapsodve të nderuar, kur për her të par, këndut këngën, pse se këndut originalin në pas të tekstit që e morët. Pse Shkupin Dardan, pse Shkupin gjithherë historik, anashkalut dhe bët dëm të madhë që shumë e shumë gjeneratat të tjera, pa fajn e tyre, e morën këngën nga ju, sepse ju e kini këndu herën e parë, e morën këngën nga ju dhe nuk përfshihet Shkupi. Unë do të shënë thonë kështu, thjesht, Shkupi përfshihet të disa këngëtarë, por ajo është vetë dëshira tyre që dikun është e fusin, por Shkupi ka tre vargje, pak më herët dhe përmendet Shkupi. Kështu që prap edhe një herë në fund e parashtoj pyetjen. Pra kërkoj një përgjigje nga ju, zotri rapsod, edhe Rahman Pagarusha, edhe Hans Lapçeva, që keni këndu herën e parë këtë këngë, pse? Pse ana shkallut Shkupin? Edhe një herë një ftesë keni publike që të vjeni në emisionin tim në Konak dhe të jepni përgjigje kësaj pyetje. E tash ka edhe komente, njerëzit që kanë shkruar, Mensur Curi, me të vërtet çdo herë që e ngojsha këtë këngë e pyetsha veten pse Shkupi si qyteti më i madh shqiptar me një kohë mos me u këndu këtu. Po e vërteta qenë kanë ndryshe. Të falenderoj zotri Fadil për informatat, të uroj për punën e palashme që bën për folklorin shqiptar. Gjadi Gashi, mirë kje bo Fadil që e kje tregu autorin e këngës, se shumë njëri e ka marë për veti, për mi veti, jo unë e kum kënu, jo tjetri, kështu që thot, don të thot autori është Syl Bajrami. Bekim Demaj, këtu i kemi, Fadil të përshëndes shumë dhe të falenderoj për sharimin që e ke bërë rreth kësaj këngë. Unë personalisht e kam ditë që autor janë Rahmani dhe Hamza, por tani e kam të qartë. Vërtet, ka qenë dash të këndohet originali sepse Shkupi nuk përmendet. Shpresoj që tash e tutje këngëtarët do ta përmendin edhe Shkupin, sepse ju e dhat atë rreshtin ku përmendet Shkupi. Jeni personi që keni merita të mëdha për avancimin e folklorit dhe vlerave të mirëfillta të muzikës shqipe në përgjithësi suksese. Afrim Hoxha,
Thot, në tekstin original të autorsisë Syl Bajramit përmendet edhe Shkupi, po si duket, Rahman Pagarusha dhe Hans Lapçeva nuk e kanë përfshi këtë këngë se s'ka pas vend për qytetin matë me Shqiptarë. Shëka Minatori nga Prishtina, po Zotë Fadil publikot tekstin e këngës, ka kërku që ta publikoj këngën, në original dhe poston në Facebook, bën thirje nga emisioni Konaku, që sigur që sonte unë e mojta premtimin, dhe kështu përmisot kjo gabim që është si vepër penale mos përfshirja Shkupit Këllëmon Skenda. Ferit Selimi, Ferit Selimi është hoç imam në Shkup, shumë pyetje me vend, si mundet me unë ashkallu kryqiteti shqiptarve, si do këtë kemi njës me lëshu pej edhe në përkëngët tona të cilat janë simbol i ideve tona kombëtare. Duhet me i bashku forcat dhe me i përmirësu gabimet të cilat ndoshta dikush i banë me qëllim për me përqa dhe se regula thot përqa e sëndo. Deri kur në troje tona do të nasundoj të huaj dhe të shiturit. Agron originali, Xmajli, inderuar unë që disa muaj e këndoj Bujanosin, vjen Presheva, na vjen Shkupi, po, kjo është dëshirë, por nuk është originali, dhe me Dvegja, Suareka, Malisheva, Tangoloku e Podujeva. E kështu që unë e mojta premtimin të dashurmit që në profilin tim të Facebookut është original teksti i këngës ku është i përfshim original ashtu që duhet të përmendet edhe të këndohet Shkupi. Na falni ndoshta pak e zgjata këtu unë, por ja vlente sepse Shkupin jo vetëm shqiptarët e Shkupit, por Shkupin e dojnë në këtë këngë gjithë shqiptarët ku e thash në fillim, i thonë bukës buk dhe ujit uj. A këndojmë do një këngë a deshte me ndërhy këtu diçka? Shumë me ven, ndërhum, kritik shumë me ven. Edhe pse e kanë cikë shumë kolegë, edhe unë jam ajë person që gjithë rekomendu që autorët janë Rahman Pagarusha dhe Hamas Lapçeva. E pas kanë lëshu një gabim shumë të randë, që po shtirë ndoshtë edhe mu përmisu, mirë po kur nuk e rëzvo në petë, po flasë. Unë i bajë ftesë gjithë këmptarëve, edhe ju, edhe për mes emision për nalë, që në dëgjojnë, që kanë pa këtë moment, mund të gjeni, mund të gjeni këngën shumë letë edhe këndojni këngën ashtu siç e ka këndu, siç e ka shkru autori që është viteve të 90-ta, Syl Bajrami. Përgëzoj Syl Bajramin, tash kam informata sa është dikun në Zvicër apo në Gjermani, në Gurbet, por si do të qoftë, ka bërë një punë, edhe unë përshëndes se ka bërë një tekst shumë të mrekullueshëm. Mirë po, neve, kolegë tjerë, që ka jemi një rapsër tjerë, po flasë, ne e kemi ndëgju për herë të parë, prej aty në dy kolegëve dhe neve na ka hynjë ashtu në zemër, se është tek shumë i qëllumë, për që gjithëherë po a ditë se edhe e kemë po edhe ne e kemë vrejt që diçka o ka mungon, për që? Shife, tre konë që gjithëherë përmenet. Përmenet të tovë, mirë po Shkupi, maj malë. Tetove, Gostivari, shumë e radhë, po, mirë që janë përmenet këtë qytetet, kjo është edhe lidhshmëria gjithë trojeve shqiptare, po si bëllë kjo lidhshmëri, pa Shkup, por, tre kanë që ne dhe thojmë, tre kanë që Tirana, Shkupi dhe Prishtina. Unë e besoj që ata dhëtë ndërëm, do të vinë në emision, edhe do e kënojnë atë kongë, ashtu qysh duhet, më kënu, qysh është teksti, edhe e përmisojnë nga bjë. Edhe me nga tregu, sepse është harru. Për ndryshë, ne nuk e u fali. Mirë, sigurisht se nga ndjekin, sigurisht se nga shokën, edhe jenit mirë se ardhur, edhe Rahman Pagarusha dhe Hans Lapçeva, që unë kam shumë respekt, me dhëtet janë rapsot, ja zakonisht të mëdhej, të mirë, por kërkojmë përgjigje, gjithë shqiptarët, pa ma parasysh, ku do që janë kërkojmë përgjigje, a këndojmë të ashtë një tonë. Por, po si.